Me Lude Recepi jeton në kodrën e trimave në Prishtinë, në shtëpitë e huaj me dy anëtarë të sëmur. Paguaj 60 euro në muaj, një dhomë 4 me 3 metra, jeta është bërë e padurueshme. Djali me gruan janë më të meta mentale, çdo moment duhet të jenë pranë tyre, ilaçet kushtojnë shtrenjët. Djali kur është më i qetë, grumbullon hekuriste. Zërdhe tëra i kena mujnë, jo po është rrimë, ma djali ka pak me hekra, që është me sociale. Ku po janë banat për qikë, ma shumë smutë e mjeki, këtu banisa zërdhe tëra shtrejta është ma shumë po pik, edhe sështë për me banu këtu kjo. Qike e vogël, po nësë mu, po pa qefët shper. Qaj social, po shkon veç barna, këta të dëtë, janë të pishe edhe vetë. Cmut, ku janë banat e tyne, ku janë banat për qikë, ma shumë të mjeke, veç po mbi e tujnë. Kisha pas shumë qef, një strehem dhe qësh, sa dhe këda, jam bikqyrë se familjes. Edhe vetë smut për një guni, pejsë. Këta dy të smur mentalisht kanë dhe një vajtë të vogër që duha ta arrit me vludja, më që djali dhe nusja nga njëherë për shkak të smundjes janë agresiv. Ata kërkojnë strehim për familjet e tyre në banesat sociale në Hajvali. Dhe të smut edhe një shpi, pajdore pa një shpi, një banesa një të qka. Odo është me i ka përne edhe smut pa kësë, shumë që është me përnu një ka përne. Këto banesa janë planifikuar për 50 familje me asistencë sociale dhe 50 të tjera për kategoritë dalura nga lufta, por që gjithashtu kanë karakter social. Drejtori i shëndetësisë dhe mirëqenies sociale në komunën e Prishtinës Arben Vitia tha se ndërtimi këtyre banesave kishte përfunduar në vitin 2014. Së shpejti do të hapet konkursi për dhënien në shfrytëzim të këtyre banesave. Tani jemi në fazën përfundimtare ku emrat tani më para pak ditësh janë dërguar në zyrën e kryetarit, i cili pret të nënshkruaj vendimin për formimin e komisionit, i cili do të formohet gjatë këti muaj, dhe ne presëm që mrenda një muaj të bëhet edhe konkursi publik, ku gjithë personat të cilet mendojnë se ka nevoj për shfrytëzimin e këtyre, për dhënien në shfrytëzim të këtyre objekteve, do të mund të aplikojnë, dhe unë i garantoj që ne do të bëjmë maksimumin që ky proces tjetë sa më transparent i mundshëm, tjetë komisioni sa më adekuat i mundshëm, në mënyrë që ata që i marrin e fund tjenë familjet më meritore dhe ata që ka nevoj më së shumëti. Në konkurse do të kënë të drejt aplikimi se cilja familje që i plëtson kriteret të cilja do të bëhen publike edhe për mes medjave. Se cilja familje që i plëtson kurset filesare do t'i nështrohet pasaj verifikimi dhe në fund bazuar në kriteret paraprake do t'i nështrohen edhe incizimit të gjendjes në teren në mënyrë që ata që përfitojnë nga ky konkurs të jenë më të merituarit.